Mirëmëngjesi, përshëndetje Agon, mirë se jete. Mirëmëngjes, faleminderit, faleminderit për ftesën. Natsi, si e fillove ditën sot? Me mëngjeset që shikoj. Pak shpejt, shpejt, po mirë. Mirë shumë, faleminderit. Na vjen mirë. Nuk jam shumë person i hershëm, më thon drejtën, por që kështu ka një masë që të fillet mirë. Është pak nasi. Atje duhet në një rafë. Na vjen mirë që je këtu pikërisht për të folur për këtë testin e arritshmërisë që çdo vit më duket bëhet tem diskutimi, apo jo? Këtë vit e keni ndjekur të shqetësuar. Pse kështu? Saktë që çdo vit bëhet tem diskutimi, këtë vit më duket se është bërë më shumë se vitet e kaluara. Jo edhe për faktin që nështë ta për masat e fenomenit për çka vetë se prezentuat, konsideret se janë shumë të më da krasuar me vitet e kaluara. Në vatë trendin rritje i mashtrimit në këto teste kombëtare. Edhe gjeturat tona gjatë analizave dhe hulumtimeve që i kemi bërë dalin me shifra këgja alarmante, por që është ta mbetet me u pa për vitet të ashme, se si mund të definitivisht. Daja që ka është edhe më serioze është se në të njëtën situatë ka qenë edhe testi i arritshmërisë si klasave të nënta dhe njëjtë ka rezultuar, mos themi edhe më keq, testi i maturës. Le të ndalim fillimisht tek testi i arritshmërisë, në qenë se ka qenë i pari. Si kanë dalë rezultatet nga hulumtimet që keni bërë? Ne nuk kemi qenë e para që duhet sqaru është fakti që ne nuk kemi qenë, si me tha, në partneritet me Ministrinë e Arsimit, në kuptimin e asaj që nuk kemi qenë brenda klasëve dhe brenda shkollave. Monitorimi jonë është fokusu kryesisht nga jashtë, përmes identifikimit dhënave që i kemi marrë kryesisht nga nxënësit dhe nxënësit, me cilat kemi bashkëpunim përmes projekteve tjera dhe na ka mbetë komunikimi ndër vite edhe kështu kemi arë tek disa dhëna që pastaj i kemi problematizu, i kemi publiku në përmes kanaleve tona të komunikimit dhe përmes mass mediave. Testi arritshmërisë, pak a shumë është trendi ngjajshëm sikur se viteve të kaluara, por që ta zëm kjo bë mediatike edhe përmes gazetarëve të cilat u morën me këtë çështje, por që pastaj ne u theluam edhe më shumë dhe arritëm me pas qasin në shumë grupe të rrjeteve sociale, kryesisht në Viber, nështë ka qenë platforma më e përdorur për nxënësve, ku ndër të tjera kemi gjetë grupe me deri në 10.000 anëtarë brenda. Tash nëse kjo përkthehet statistika prej 24.000 sa janë gjithsej, nëse 10.000 hajde s'po e lam që gjithë janë nxënës, sepse aty që është nështë amashqetësuse është fakti që ka pas edhe të rritur, shumë të rritur që janë futur për me indihmu nxënësit. Por diku rrëth 40% konsiderohet që janë përfshirë ose të paktën kam pas qëllim me kopju gjatë testit kombëtar të klasëve të nënta ose testit arritshmërisë si quhet. Cila është pjesa më shqetësuese këtu? Si mund ta marrim këtë pjesë? Ka nxënës që kopjojnë, që është një test i arritshmërisë, ka institucione që ndoshta nuk janë shumë të vëmendshëm ndaj këtyre gjërave ose janë por bëjnë sikur janë? Kështu, pak më herët, ka rreth një muaj më herët se të bëhet se zhvilloheshin këto teste. Zyra auditorit ka realizu një hulumtim pikrisht lidhur me testet kombëtare dhe ndërkombëtare. Gjeturat e tyre neve konsiderojmë që janë më shqetësuesit, që ka të bëjë me faktin që si pas tyre institucionet arsimore, në këtë rast prej atyre qëndrore dhe atyre lokale, nuk i shohin këto provime ose këto teste kombëtare si mjete pune për me përmirësu cilësi në arsim. Pra nuk kemi një perspektiv të një politike arsimore e cila shërben mandej me u identifiku problemet, ta zonë për shambu se një dhanë interesante prej testit ka dalë se për shambu dikur rreth 20% nxënësit performojnë më mirë në gjuhë angleze se sa në gjuhë shqipe. Në regu, kjo është nështë qështje për cilën në Ministri i Arsimit do të duhe me bë një analizë, se për ndohë kjo, a është problemet e kësim nxënësit e gjuhë shqipe, apo tekstet shkollore janë të ngarkuara,
apo cila është qasja që me rrit performancën edhe në gjurëshime. Dhe me thonë, nuk si pas zyres auditorit, po dhe si pas danave që kemi ne dhe publikun përgjithësi, nuk ka informata që Ministria Arsimit pastaj veprën me danat e testeve kontarit. Me thonë, bën analiza dhe dërgën rekomandime tek institucione shkollore, apo tentën të intervenoj sa do pak në ndonjë fushë të caktuar që ta përmirësoj cilësinë e arsimit. Pra testet kombëtare në një farë forme po bëhen ashtu ad hoc sa për t'i vlerësu në zonë, sa dhe një vepër, një pjesë e procesit arsimor, e cila pastaj qënë në universitet e kështu më radhë, po mënyra se si po shkojmë në këtë rrugëtim, duke që vit pas viti po shkojmë duke u bë më... Lë për të dëshiruar. Shkele shkojmë populli shpeshere për me në këtët, edhe këndështë është problemi kryesor. Pasuar në atë që e thash përfshirin e triturve, për me ndihmu, po e them prap në thojza në zënësit që me e kalu këtë test. Me qenë se jemi të i folë për grupë morë, si dhe mësë të këtesti arishmëris, grupë morësha është rrëth 15 vjeqë, pra endë konsiderohet edhe shkencërisht që nuk e ka një vedijet një aftushme për me reflektu nëse është duke bërë një gabim, ose është nëse është duke bërë një vejbër të mira, për ta daloja të me të keqen. Kështu që konsiderohet që fëmijët këtë rast janë kryesisht viktime një sistemi, një mentaliteti shoqëror, kështu gëzja mashtrus. Në shkrimin që keni postuar, po ashtu është diskutuar edhe pikërisht këtu, ku jemi tek qalimi në gjuhën Shqipe, edhe mënyra se si kanë shkruar në grupa, apo jo, ka pas shumë gabime drejtshkrimore, nga nxënësit të cilët kanë dalë me rezultate shumë të mëdha, po ashtu është diskutu se si nxënësit të cilët kanë pas sukses shumë të dobët gjatë viteve shkollore, kanë dalë me numër të pikëve shumë të madh se ata që kanë pas sukses të mirë. Po realisht, nëse i referohemi këti shkrimi, aty ndodhë një komunikim me studentve, të cilët janë të përfshirë konkretisht në grupin e maturantëve, dhe më thonë pas përfundimit të testit arritshmëris, dhe komunikimi bëhet mes një djalë dhe një vajzë, që si pas të paktën, si pas asaj si shka thonë ata, janë student në Universitetin e Prishtinës, konkretisht në Fakultetin Ekonomikë, edhe flasin në një farë forme, kështu pak të po ajgare me njëri tjetrin, por ka të bëj me atë që, dhe me thonë, a i thët asaj, se për shambu kështu në këtë njërë, dhe me thonë, duke im di mu maturantët, ka rritë me i siguru votat për me i fitu zgjedit studentore, më vokretare në atë e këshidit studentve në Fakultetin Ekonomik, e kështu më rratë. Kjo nënkuptojnë në një farë forme që në mënyrë të tërthërt, ose lëpë për të nënkuptuar faktin se kjo metoda aplikohet prej studentve në mënyrë që të kreja një farë borgjë prej studentve të arshëm, që në zgjede studentore ta ke një farë preferinëse. Sigur dhe bëjmë politikanë në të ardhë, se ja ka marrë dorën prej tashë. Sakt, është një metodë kështu gogja absurde, por që... Kjo nga ka befasu gëgja shumë, dheri ku përshka një imaginata për të tila gjana. Edhe këndërshta është një anje prej problemeve, pa përja shtu faktin që kemi prinder të përushime, dhe ndërshta më problematikja është fakti se edhe në një komunikime Ministrinë Arsimit, dyshimet e ngritura prej nesh, ata kanë konfirmuar se ka dhe mësim dhe nësë që janë përfshirë në grupe. Dhe me thonë, nuk përdi kështu fakt për çka po flasim, ose pëse po bëhët këtë test nëse këto mënyra po aplikohëm për me u përmbyllë si proces. Me qenë se nështë rezultatet kështu më leziket mundshme, jemi duke e mbyllë një kulturë të mashtrimit, të vjedhjes, se kjo është vjedhje, është një farë korupcionin ndaj sistemit, tek gjeneratat e reja, e në anën tjetër, nëse flasim për këtë qështjën e dalimeve mes notave, mes atare, për gjatë viteve shkollore dhe pikve kulminante në testet kombëtare, që është po ashtu gjetur e zyres auditorit, kjo e ka një efekt tjetër tek nxënësit dhe nxënësit e cilët përpiqen gjatë viteve shkollore me pas arritjet mira edhe notat mira, me qenë se kur hynë në këtë testin kombëtar, përballen me shokët dhe shoqet e tyre që kanë kry, sa ashtu si kanë kry mësimet dhe obligime shkollore, në ndërkohë që
kur shkojnë taj lista e pikve, shohin që X ose Y zënësi ka arrit pik më shumë se sa, ajo sa ajo. Pra është demotivuse edhe për këtë pjesë të nëzënësve, edhe i jap një dimenzion, një perspektiv tjetër që ndërshta për dufka me përdojrë dhe metoda tjera për me rezultu ma mirë. Sepse gjithmonë jem të folë për një grupë moshë që është kryesisht në 18 vjeç, pra maturantat janë moshë në 18 vjeç, e të cilët nështë ta mundeme me bo një gabim kështu duke edha një perspektiv tjetër që pas taj ato metoda me apliku në universitetet. Ndërko maturantët janë mundu mu të regu kreativ të grupet me atë sa pash në vend të A, B, C, D, kam vendosë që grupet me i formu në emër të shteteve. Amerika, Bulgaria, Danimarka, edhe Kanadaja, po, në vend të CES, apo jo. Këto janë grupet që janë kriju nga maturantët të të pashtu kam pasë rezultate të dopta në këtë test. Po, ta shqim të folë për një grupë morë që i ka 3 ose 4 vjetë më shumë se sa semi maturantët, të cilët janë shumë të familiarizuar me pajisjet teknologjike, me rjetet sociale, kështu në radhë. Edhe duket të paktën prej këtyre hulumtimeve që kemi bërë, duket se metodat e tyre janë shumë atë avancuara, po me gjasë edhe duke i pa gabimet edhe lëshimet që i kam bërë semi maturantët. Kjo ka qenë njëra prej metodave që ata kanë apliku, për me i ik identifikimeve potencialin nga jashtë. Sepse semi maturantët i kam pasë samrat e grupe u kryesisht testi arishmëris, datën, apo edhe në te ke di shumë letë ke mujtë me një search me gjithë. E këtu ka qenë ma problem me i gjithë, sepse jam përdore amrat e cilat nuk kanë qenë letë të identifikushëm. Do të lërsuar kreativitetin në këtë rast. Spako, spako. Në dashoj pak të mirë në ta jo e keqa në gjithë të mes. Po, kjo përpjekje gëgja kështu masive. Këtu ka njësë përgaditje 35 ose 6 dhe të pak të ne që kemi hasë në dhona. Para se me umbaj testi, provimi maturës në këtë rast. Dhe që ato 5-6 ditë, kështu me që ato përpjekje për me ik identifikimit e me u mobilizu e me përshim si më vënd se në zënë se prindere, kështu me radhë, konsideroj që këshim pas një aspekt më pozitiv nëse ishin orientu në drejtim të përgaditjes për provimit maturës. Po për që janë të regu kreativ, janë të regu bile me që jemi në mëngjes kështu ta shofim edhe një pik pozitivitet në krejtë këtë aspektin, ndoshta pse jo, sistemi mërët me pasi alternativë se qysh me punu në këtë drejtë më shumë pra me kreativitetin në nësënsme. E, kuptën, gjë që shumë e nevojshme në faktë dhe që duhet të mos t'i lëmë nëzënsit studentet që të miren me të tila gjëra, por realisht të shfrytëzojmë kreativitetin e këtyre. Në këtë rast të shumë negative, por pse jo për të ardhme ndoshta mund të ashojnë atë pikën e fort kush që e ka se cili. Ne urëm shumë që këtë gjërat bën në regull, nuk e dija ka ndë një zgjidhje qoftë nga ministria apo ndë një sigjerim nga ana juaj, nëse ka në e të regon, nëse... Pezullimin duke që ka qenë si propozim. Përveç pezullimit, a ka ndë një mas tjetër që mund të miret? Parimisht, provimi maturës, konsiderojmë që është i rëndësishëm me uzbatu, po gjithmonë në këtë qëllimin që e përmenda më herë, që edhe dhanët e këtyre provimeve të përdorën pasaj për përmirësimin e cilësis në arsim. Pezullimi prej nesh është bo kështu si një thirje publike, ka të bëj me faktin që në këtë njërë, nëse vazhdojnë kjo formë organizimit, atëherë ato efektet ansore e kanë ose po e mbizotrojnë këtë qëllimin kryesor, ose për çka dhe duhej të realizohi këj provim. Pra ndaj, nëse analizojmë dhe nëse i përshojmë këtu dy anë, del që pezullimi është një alternativë e cila shërbem për një organizim më të mirë për të armë në afer qofë një, dy ose tri vite nëse kjo punë dhe kohë më shumë. Tash, ne kemi bërë pullumtime të kështetet e tjera si si aplikojnë, sepse fenomeni i kopimit nuk është që është pik asë që aplikohet veç në Kosovë. Por që e para punës, duke qenë që prej pullumtime që ka realizuet e janë të kaluarën,
kemi nevoj për një loj fushate kështu në gjitha shkollat për me i vetë djesu në zënë si qënë moshtë e ashme, edhe mësim dhe si të cilët përfshirë në këtë grupe mas farin këtanë, po si krisht, për dëmet që mund të sjell një kalu e shmëri e tiju e notave, e klasve, e cikleve arsimore, sepse kur dalim në trekt punës, kur kur shumë funditës, nuk po na e shikon diplomat ose arritjet mesatare të pikve. Kështu që ka nevoj për një fushat, kështu që në moshtë të hershme, me qenë se rrët 26% e nëzënzve të nivellit fillor, kryesisht për i klasës 3 dhe në klasën e 5, veç se deklarohen që aplikojnë metodat kopimit, për me i përmbush obligimit shkollore, dhe me thani me t'i folë për një fenomen që po fillon gogja herët edhe ka nevoj me u punu që në moshtë të hershme. Edhe pas taj pëse jo të parashihën edhe metoda pakës më radikale që ka të bëjmë në detektimin e telefonve ose pajisjeve teknologjike për gjatë futjes e nëzënzve në ambjente shkollore në rastin e zhvillimit të këtyre testeve. Metodat që aplikojmë vetë se shtetet përreth nesh, duke qenë që po është e pa mundur edhe në anën tjetër nuk është ta se lejushme që një mësim dhënës ta zonë ta prejkë në dhënësin për ta kontroluar nëse ka pajisjet teknologjike kur futet në test ose jo. Kështu që ka metoda, varët, sa ka vullnet, duke që nuk ka pas shumë vullnet kështu edhe ndërvite, sepse e dim që shkolla edhe arsimi përgjithsisht është përdorë si hapësirë për kultivimin e votave, kështu me radhë, më thonë, jo vetëm të studentët, por të këtëriturit, dhe kështu me radhë, prandaj janë bërë lëshime vetë pas vitë, dhe jemi ku jemi. Janë disa propozimet, për shpesoj që të arrinë në vesh aty ku duhet dhe të bëhet edhe të veprohet diçka, Gon, të falenderojmë shumë që ishe me njësë, sot ishte knaci. Falenderojmë shumë, pa që ditë këndshme ju. Gjithashtu. Mirë, dhe që këndani me një blok kuriozitetesh.